Kjo është pajisja vetme që i mban ngrohtë gjatë imrit, por jo edhe kur ndalet rryma. Madje, faturat i paguajnë vetë ata. Pensionistët e Ferizajt detyrohen të qëndrojnë në një lokal me pak metra katror, qiranës e cilit u apaguan komuna. Për shkak të projektit bashkimi i qytetit, objektin që kishin u arënuan për të ndërtuar një tjetër në periferit të qytetit, por më shumë se 3 vjet as që ka nisur punimet. Neve përna vynë sa më shpet më ndërtu edhe me dalë aty ku në ta kanë neve. Ju kshalot të gjithë komunës, komunën i përgjit, në shkon të kërkon ku janë mjetët që mësë ne evaluojnë këtë objekt. Pensionistët druajnë se nuk do të agëzojnë ndërtimin e ti. Këto është këtë vlog, numër një. Najna me smuje me faqet zeza. Këtë jenë të smut. Në vlog, qësh mune na me jetu më spori këto? Asë s'kena nevejtua. Pensionistët janë shumë të shprunë, se kanë loj smutje, janë vjetër. Nga Komuna e Ferizajt kanë thënë se tashmë kanë darë 2 milion euro për ndërtimin e qendrës së të moshuarve, derisa kanë treguar arsyet e zvarritjes së këtij projekti dhe mos përkrahjen nga qeveria. Komuna e Ferizajt ka pasur probleme të jashtëzakonshme me para publike, kushtimisht me borxhet publike që ka pasur, që ka trashëguar kryetari Aliu, dhe rrjedhimisht e ka pamundsuar edhe për krijimin e projekteve të reja. Ne kemi shikuar mundësi edhe me qeverinë e Republikës Kosovës, mirë po fatkesisht në qeverinë Kurti ne edhe qeverinë Kurti dhe nuk kemi gjetur bashkëpunim. Fillimin e arshëm, të vitit e arshëm, pritet të kryen gjitha procedurat e prokurimit, domethënë pjesa ligjore, dhe të fillohet me ndërtimin. Televizioni ka dërguar pyetje në adresë të Ministrisë së Financave, Punës dhe Transfereve lidhur me projektin në fjalë, por që nuk janë përgjigjur. Rreth 50 pensionistë të Ferizajt kalon kohën në këtë lokal me qira. Mungesa e infrastrukturës po bëhet